Në ambientin të pallatit të sportit, Ramazan Njala nga dita e djeshme po zhvillohet kampionati kombëtar i peshngritjes për të rritur. Në garë marrin pjesë 16 klube dhe janë zbatuar të gjitha masat kufizuese anti-Covid. Presidenti i Federatës Shqiptare të Peshngritjes, Eles Gjoza, e ka cilësuar si të suksesshme ditën e parë të këtij kampionati, duke vlerësuar pjesëmarrjen dhe performancën e vajzave që janë edhe pretendente për medalje në kampionatin evropian. Kaluam një ditë shumë të suksesshme dje, ku konkuruan një seri vajzash që treguan që Federata Shqiptare e Peshngritjes ka një ecuri të sigurt, mbasi ishin shumë vajza të cilat treguan talentet e tyre dhe dhanë rezultate jashtëzakonisht të larta. Mund të përmendim Evangeli Velin e shumë vajza tjera, të cilat janë pretendente për medaljen në kampionatin evropian. Po kështu, zoti Gjoza bëri me dije se është përmirësuar rekordi evropian nga sportisti talentuar Briken Calja, ndërsa ky kampionat u përshtat me eventin e rëndësishëm, ato evropian, i cili pritet të zhvillohet së shpejti. Pam një surprizë nga sportisti i madh Briken Calja, ku në peshën 73 kg, ai përmirëson rekordin evropian me 3 kg, nga 192 kg në shtytje në 195. Është një surprizë, vërtet surprizë. Ne jemi përpara zhvillimit kampionatit evropian, zhvillohet në Moskë, dhe ky aktivitet u bë për t'u përshtatur këtij aktiviteti, këtij europiani, ku pam një formë shumë mirë të Erkan Qerimajt në stilin e shputjes, ku ai çon 155 kg dhe radhitet në zonën e medaljes, po ashtu dhe Daniel Godelli performoi shumë mirë. Kemi parasysh që sportistat këtu nuk janë kanë ardhur me ngarkesë dhe nuk është bërë kjo garë produkt i uljes ngarkesës që ata mund të merrin rezultatet maksimale. Pra kemi rezultate me një ngarkesë plot sportistave në momentin që sportistat dhe federata do shkojnë në kampionat evropian, do përllogaritet ulja e ngarkesës dhe sportistat do kenë rezultate sigurisht më të larta. Ne duhet të vim nga kampionati evropian me disa medalje nga tre sportista dhe mund të them që kjo është e sigurt. Risi ishte tjetër që ne bëm një kontroll antidoping për 8 sportista, ku masat do jenë drastike për sa i përket dopingut, mbas ka qenë një fenomen i cili na ka shoqëruar herë mbas here. Themi që gjithçka do shkojë perfekt. Normalisht sot kemi ditën e dytë garës, ku do shkojmë shumë elementri. Duke patur këta elementri, jemi të sigurt që kjo federat do jetë elitare dhe në të ardhmen. Federata Shqiptare Peshngritjes është dallon dyshja e parë për të gjitha federatat me organizimin e këtij kampionati, thot për Adrianet presidenti Eles Gjoza, duke respektuar edhe masat kufizuese anti-Covid. Federata Shqiptare Peshngritjes është dallon dyshja e parë për të gjithë federatat në organizimin e këtij aktiviteti shumë të rëndësishëm, duke marrë shumë seriozisht të gjithë masat anti-Covid. Mbasi në radhë pa na pëlqen dhe duam shëndetin e sportistëve dhe pasaj rezultatet. Siç e shkoni dhe vetë, ne kemi marrë masat me trajnerat, me gjyqtarët, që të ruajmë distancimin dhe sportistat janë edhe aty ku bëjnë nxemjen, edhe ku garojnë, janë në distancat e duhura, kështu që janë marrë të gjitha masat dhe tregojmë edhe një herë që ne dimë dhe në kohë të vështira të triumfojmë. Rikthimi i aktiviteteve të peshngritjes i hap rrugën zhvillimit të eventeve kombëtare dhe ndërkombëtare, ku Federata Shqiptare e Peshngritjes synon që të marrë pjesë duke u përfaqësuar ndjenjësisht.